Mirë se vini në Rilësori, urojmë se ardhë në program Gjergj Erbaras, gazetar investigativ i rjetit Birë. Mirëmbrëma, Gjergj. Mirëmbrëma. Faleminderit që me mua sot, ju bashkë me kolegët të tjerë jeni kontribuës, apo jo, në këtë temi, në këtë skandal të ri, që shpresojmë... Kontribuës të vegjit. Të vegjit, po dakord, po për masat e Shqipërisë jeni ai sa duhet. Faleminderit Klod Lali, mirëmbrëma Klodi, faleminderit që këtu edhe Klodi është gjithashtu kontribuese në disa dosje. Më famshme dosja e përgjimeve për manipulimet e mundshme elektorale gjatë viteve 2015-2016. Faleminderit Mateo Spaun, dekan i Fakultetit Ekonomik pranë Universitetit Luarasi, mirëmbrëma Mateo. Mirëmbrëma. Dhe kolegun tim Shpëtim Nazarko, botues dhe editor i konica.al, një portal i njohur në Shqipëri. Ndërkohë doja tani sa fakt një ngjarje që me siguri e keni ndjekur në 60 minutat e shkuara, një ngjarje e rëndë kriminale në Elbasan, sërish në Elbasan, ku sipas informacioneve të cilat mbeten kontradiktore, së paku një person me precedent penal ka humbur jetën, ndërkohë që sipas njoftimit të policisë kanë vdekur dy veta, po për detaje lidhem nga Elbasani live me gazetarin tonë të kronikës Dorana Vezat. Mirëmbrëma Dorana. Mirëmbrëma Sokol. Atëherë, cilat janë informacionet më të fundit nëse në mund të përshkruash dhe ngjarjen që ka ndodhur rreth një ore sa më parë në qytetin e Elbasanit, për fat keq ngjarja e radhës e krimit të rënd në këtë qytet. Elbasani duke se nuk po gjen qetësi dhe skena e radhës e krimit ka ndodhur pas krave të mi në këtë karburant ku dy persona, përkatësisht Lulzim Bitri i cili mbeti i pajet dhe ndodhet ende trupi i tij në vendin e ngjarjes dhe Ardian Çollaku kanë qenë duke lëvizur në këmbë sapo kanë konsumuar një kafe në barin në krah të këtij karburanti ku kanë rënë prej e breshërive të shtënave nga autor ende të pa identifikuar nga policia. Nga informacionet që kemi mundur të sigurojmë nga grupi hetimor ngritur për këtë ngjarje, autorët kanë lëvizur në këtë akt dhe pas zbritur fare nga mjeti kanë hapur zjarr me më shumë se 15 shtëna rreth drejt objektivit të tyre, duke lënë të vdekur në vend Lulzim Bitri. Ndërkohë që nga informacionet që marrim nga bluzat e bardha konfirmohet se në gjendje shumë kritike për jetën, në gjendje kome, ka mbërritur në spital e traumës 50 vjeçari Ardian Çollaku. Ndërkohë që në informacionin paraprak të dhënë nga policia e Elbasanit flitet për dy viktima, megjithatë presim konfirmimin zyrtar tashmë me një njoftim të përpiluar si duhet nga ana e policisë. Ajo që flet vendi i ngjarjes tregon për një agresivitet mjaft të madh të autorëve, të cilët siç e theksova kanë qelluar nga një mjet në lëvizje dhe vetëm pak metra larg vendit ku ndodhem tani në zonën e metalurgjikut është gjetur nën flak një mjet tip Volvo që dyshohet se u përket autorëve. Momentalisht një grup hetimor ndodhet pranë këtij mjeti që është sekuestruar nga ana e policisë në cilësinë e provës materiale dhe do të bëjmë verifikimet nëse ka qenë i vjedhur dhe nëse në brendësitë të tyre janë edhe armët e përdorura në këtë krim. Ajo që do donim dinim tani është, ok, janë dy persona që kanë qenë objekt, apo njëri nga personat është goditur temi rastësisht, dikush tjetër ka qenë objekt, pra kush ka qenë objekt i sulmit, ka qenë Bitri apo ka qenë Çollaku, dhe nëse ke diçka një informacion, ndoshta për motivet që mund t'i kuptojmë, ndoshta nisur nga profilet kriminale të personave, apo profilet penale të personave të goditur në atentatin e sotëm. Nisur nga ajo që ka mundur të shohë në vendin e ngjarjes ku ka pasur një selektim të shtonave kanë qenë në drejtim të tyre dhe nuk është bërë ndonjë veprim për ruajtjen e ndonjërit, çka do të thotë që kanë qenë objektivi sulmit të dytë. Paktën edhe policia kështu e referon çështjen me burimet që kemi pasur nga policia e Elbasanit, thonë se objektiv kanë qenë të dy, pra ka qenë një sulm i mirë menduar për eliminimin e të dyve. Ndërsa për sa i përket të shkuarës së tyre, rezultojnë dy me precedent penal, me vendime gjykate, njëri i dënuar për shfrytëzim prostitucioni, përkatësisht Ardian Çollaku ka qenë me një vendim të gjykatës së Modenës, ku e ka dënuar me më shumë se 23 vite për Ndërkohë shikojmë makinë funerali që ndoshta ka tërhequr trupin e Bitrit, apo jo?
Lulzimbitrit. Po, në këto momente shikoni pra live pamjet nga Elbasanit me një makinë funerale që ka tërheqë një ark mort për trupin e Bitrit, një nga dy personat e goditur, personi që ka humbur jetën në vend nga atentati i pasdites në këtë pikë karburanti në Elbasan, ndërkohë që siç dëgjohet nga Doriana Berzat, pra personi tjetër është Çollaku, është në gjendje kome në spitalin në qendrën e traumës në spitalin e Elbasanit. Po Doriana, më falni ndërpreva. Po thoja që deri tani u bë fiksimi i provave në vendin e ngjarjes, derisa u ezaurua nga grupi hetimor i ngritur për çështjen dhe u bë tërheqja nga agjësia funerale e trupit të Bitrit, ndërkohë që ai rezulton po ashtu me precedent penal, pasi ka një vendim gjykate nga gjykata e Tetovës të përfshirë në një ngjarje kriminale me armë, për të cilën ai u dënua fillimisht 5 vite, por më shumë se sa këto vendime gjykate që i implikojnë qoftë në shfrytëzim e prostitucionit ashtu edhe në përfshirje të ngjarjeve kriminale është shkuara e tyre e pafaktuar. Pasi ajo dy shohet se fshihet pas kësaj ngjarje të rënd, është akti i radhës i një sage vrasjes që vijon prej vitesh në Elbasan. Dhe piknisja e ngjarjes që po raportojmë sot mendohet të ketë filluar në 2018 kur u ekzekutua jo shumë larg vendit ku ndodhem tani në zonën e Bradashesit vllai i Erion Abilaj, Endrit Abilaj, i cili udhëtonte së bashku me Dajën dhe me një shtetas turk, të cilët dyshohet se ishin të përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike, të cilat sollën edhe këtë konflikt ku të tre mbetën të pajetë. Ndërkohë që dyshohet se një prej personave të përfshirë në ngjarjen e sotme, pikërisht Ardian Çollaku, të ketë lidhje shoqërore dhe në këtë biznes të erët që funksionon në Elbasan me Erion Abilajn, i cili vetëm pak muaj më parë është arrestuar si i përfshirë dhe si porositës si të paktën tre vrasjeve të ndodhura në vitin e kaluar në Elbasan, ku me fundit ishte ajo e Bujar Çelës, vllajt Talo Çelës, një emër mjaft i përfolur në median shqiptare për shkak edhe të përfshirjes së tij në ngjarje të rënda kriminale. Por emri i Talo Çelës lidhet edhe me personazhin tjetër. Prandaj në krye të raportimit thashë që sulmi ka qenë drejt të dyve, pasi Lulzim Bitri dyshohet të ketë lidhje shumë të ngushta me këtë emër mjaft të përfolur, i cili i ka hapur edhe sfidë policisë së shtetit që vjon prej vitesh tashmë në Arati, pavarësisht se është vënë një shumë e konsiderueshme shpërblim për personat që mund të japin informacion për kapjen e tij, po ashtu edhe janë bërë operacione të ndryshme në Elbasan, në qytete të tjera të Shqipërisë ku ka pasur informacione se ai fshihej, por nuk ka mundur dot që të arrestohet. Zat, live nga Elbasani, faleminderit shumë për informacionet më të fundit që solle nga ngjarja e rëndë që ka ndodhur qytetin e rëndësishëm të Shqipërisë mesme. Faleminderit Doriana. Atëherë këto do të përfitojmë nga prania jote në studio.